5.000 lekë të rinj është bonusi që pensionistët do të marrin këtë vit për festa, vendim të cilin qeveria bëri të ditur një ditë më parë. Por a është i mjaftueshëm ky bonus për pensionistët për të kaluar festat në një kohë kur çmimet e produkteve vazhdojnë të rriten? Të pyetur nga StarPlus, pensionistët shprehen se është i pamjaftueshëm. Mos e kem më kënaqur me ndonjë ndarje të pensionit kredit. Si më ndalon shpërblim? Po 5 minuta. Ma kret kapi shteti fibre, ti rritet ekonomia shtetit, e kupton? Si në të prënd, më qas në delë, së delë. Kja është një me vogër, mështë me dole së delë, dhjetë e akunë se për me dole, a i mas, matë, sot në pështeti, vetëm një bi blenë, por prap, më mirë me te, se po atë. Të është që me thonë, falem njerë, së prejtë në së është nejsh problemi më. Qmimet janë rritë është një muje, sa? Shiko me keni mjetushën, 50 mishi, një goqin a kena me gjana mangut më sa dësh. Qmimet rritën, pensionet po dihet. Me gjitha dhe, ma mi me te përë, se pati. Po falim në nëjës edhe për kaqë, pa më vështi se në vojët të orë nuk pletohën. 50.000 lek ma, qa me ble me 50.000 lek? Pa dhe rritje qmimet e tane, kja është me të bo me qeshë. Për pensionistë e nuk interesohet kush. Jo sot, po sot 30 vjetë. Në demokraci u nuk i di sa është ka bon kush për pensionistët. Përveç bonusit të pensionistëve, gjithashtu qeveria miratoi dhe bonusin prej 3.000 lekë të rinj për familjet me ndihmë ekonomike, si dhe personat me aftësi të kufizuar.